Qeveria po pret një pohim nga Komisioni i Venecias për reformë në gjykatën e lartë, gjykatën kushtetuese dhe Këshillin e lartë të drejtësisë. Ne kemi kërkuar dhe duam të reformojmë gjykatën e lartë. Pasi është një gjykatë që ka rreth 12.000 çështje për disa vite dhe nuk jep zgjidhje ligjore. Pra qytetarët presin, ankohen ndaj gjykatës sepse nuk presin një vendim për sa dhe nuk po e marrin prej vitesh. Ne kemi kërkuar dhe duam të reformojmë gjykatën kushtetuese dhe prandaj kemi kërkuar dhe Komisioni i Venecias që të jetë prezent në çdo hap që ne hedhim. Ne duam që të ndryshojmë në Këshillin e Lartë Drejtësisë sistemin e vlerësimit të gjyqtarëve. Nëse do të sugjerohet ndërhyrje në kushtetutë, do të duan dhe votat e opozitës. Sipas ministrit të Drejtësisë, sistemi ka nevojë për reformë të plotë, pasi drejtësia shqiptare nuk ka treguar integritet. Ne kemi kërkuar ato ndryshime pa i prekur kushtetutën. Nëse do na rekomandohet nga Komisioni i Venecias që reformat që ne propozojmë dhe që ata janë dakord dhe duhet të preket dhe kushtetuta, sigurisht që për të përmirësuar sistemin gjyqësor bashkërisht thash dhe me pjesën e opozitës, ne duhet të ndryshojmë këtë sistem. Një sistem cili ka funksionuar, por nuk ka treguar integritet. Dhe për këtë besoj se jemi gjithë dakord. Ai tha se reforma në drejtësi nuk do të bëhet pa okejn e Komisionit të Venecias, misioneve të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që asistojnë drejtësinë shqiptare, Euraljus dhe Opdat. Atëherë kemi ardhur këtu në